konin ni befassi. Befassi ka chan chan ne kan usurpu. Lena, kemi pas, na me leje kemi ndërtu. Është urdhëruar lirimi 75 villave të konfiskuara nga shteti këtu në Brezovicë. Pra na jemi sot këtu në Brezovicë, më saktësisht te pjesa ku kishin qenë të konfiskuara rreth 75 villa. Gjykata ka hedhur poshtë pra kërkesën e prokurorit Rasim Aloku për caktim të masës së sigurisë për pronat e konfiskuara. Kujtojmë se 8 muaj më parë, me urdhër të prokurorisë, u sekuestruan rreth 75 villa këtu pra në Brezovicë. Prokuroria kishte deklaruar se ky operacion ishte ardhur si shkak i hetime dhe mbledhjes së fakteve se këto villa janë ndërtuar në kundërshtim me ligjin për parkun kombëtar. Ne po vazhdojmë tutjen e këtë pjesë, shohim se a ka ardhur ndonjëri prej pronarëve të këtyre villave, a kanë dëgjuar për lajmin e ri. Shkojmë tutje. Kanë qenë një vetëm shumë i mirëpritur, për arsye se padrejtisht e kanë bërë sekuestrimin, kështu që me marrjen e informatës nga dje, kemi ardhur sot, është dita e parë, edhe çdo gjë, inshallah, ka qenë në rregull. Para 8 muajve ishte marrë vendim që me u sekuestru këto villa këne i pari. Ka qenë një shumë e tmerrshme, po tham drejtën se gjithë ky investim u bë, për shembull, edhe mos me gëzu të drejtën tonë, ka qenë mjaft e rëndë. Sa pra afërsisht ta mundemi me ditë sa ka qenë investimi juaj për atë këto? Mbi 100.000 euro garantone. Kur janë ndalu ka qenë për shkak të se s'keni pas leje? Lena kemi pas, na me leje kemi ndërtu. Asni moment s'kemi ndërtu, asni veprim atë vogël nuk e kemi ndërmarr lidhur me ndërtimin e objektit. Për deri sa s'na ka leju leja, e kemi marrë lejen edhe çdo gjë mbas normave ligjore. Pse mendoni që ju ka bëu ajo padrejtësi? Ata arsyen e din ata që e kanë pas sekuestrimin, për ndryshe unë s'kam kur far informate, veç informatën e kemi pas se bot sekuestrimi gjoja në ndërtu në njërë të parregullt. Mirë po me gjithat, kjo ka qenë gjithë shkanë së ozat normave ligjore. Ne e kemi me leje, me gjitha e kemi post prej momentit që e kemi fillu ndërtimin e deri më sot. Është dita e parë që kemi fillu, prej marrjes së informatës nga dje, do me thonë, kemi qenë të lirë, jemi ndi shumë të lumtur që kemi arrit me balistën të tërë. Po vazhdojmë pra tutje me pas se mos është ndo një për i pronarve këndej parit e këto villat, me pyetje se kanë pritur vendimin e ri për lirimin e 75 villave, por ajo që ka pëshohën, nuk ka asë një pronar pra, nuk e dija janë njoftu ma jo, mbetet me u po. Nga zyra po ma bojnë me dije, më saksisht gazetari jo në Arbë Ramadani ka bisedu me prokurorin Rasim Aloku për rastin e fjallë, ku Rasim Aloku ka folju për kërqeshtje duke thënë se vendimi është i pa drejt dhe se kërkesa është bërë brenda afateve ligjore, për çka edhe këj fundi do të ankohet në gjykatën e apelit. Në këtë pjesë pra ku kanë qenë të konfiskuara 75 villa këtu në Brezovicë, përveç familjes Janunzi nuk pam ndonjë pronar tjetër këtu të villave pra në këtë lagje. Pra mbetet me u pa tutje se çka dhe si do të zhvillohet e tërë rasti Brezovica.